Disa ditë më herët në Zyrit të Zvicrës është mbajtur një gala mbrëmje ku janë shpërblyer avaristët më të suksesshëm të vitit 2021, një gala mbrëmje në cilën janë bërë bashkë disa prej figurave më të njohura të botës së biznesit shqiptaro-zvicrane. Kështu që për ta folur më shumë rreth kësaj ngjarje, idesë së saj edhe atë se çfarë mund të bëhet me të gjithë avaristët e suksesshëm që i kemi, sidomos në Zvicër, me mua në një lidhje të drejtë për drejtë është Arbela Statovci, e cila është një prej organizatorëve të këtij eventi, gati për të na dhënë disa informacione. Arbela, përshëndetje, faleminderit që jemi ne. Përshëndetje me Fiona, faleminderit Luqi për gjitha, mirë më nxesi. Faleminderit, është shnaqsi të jemi gjithmonë afër diasporës tonë, të cilët janë duke na bërë krenuar në gjithçka që ata janë duke bë në vendet ku po jetojnë. Sot do të fokusohemi tek afaristët e suksesshëm, të cilët tashmë e kanë edhe një vend, le themi, ku bëhen bashkë, ndajnë përvojat e tyre, shkëmbejnë idetë dhe gjithsesi edhe le themi shpërblehen në mënyrë modeste për punën dhe kontributin që kanë dhënë. Është një organizim që ju e keni bërë bashkë me kolegët e juaj, për cilën do doja të na japtin më shumë informacione. Është hera e parë, nuk duket se jo, dhe cili është qëllimi i organizimit të tillë? Faleminderit. Jemi para dy viteve jemi bashku për parim Avdili, Bardhyl Coli, Buri Masoni edhe une. Na jemi vetë ose të përqyrim në politikë, ose afarisa, ose dyatë. E kemi pas idejnë që ti frymëzojmë pak diasporën tonë në Zvicër, shqiptaro-zvicran, na përdornin termin Swiss Alps, për kurajon që kam pas me kriju një firmë, ose me kriju venat punës, ose me konë urlirës mes dy kombeve, se si që dina vitet në 90-a nuk e kemi pas shumë imajën e mirë, si të mos në Zvicër e kemi diasporën matë madhe, prapë se prapë na diaspora jonë është një pjesë integrale e rëmëllitës, e shoqërisë edhe politikës zvicrane. Do me thonë, kërkush nuk mundet me më hukët, edhe cili jo nuk kanë, ose qëllimi nuk kanë, mi bashku afaristat Swiss Alps në Zyre, edhe jo vetëm me u taku me një restoran, shtu ma letu me thonë, okej, po lidhmi si një network edhe po një oftohemi, po me pas një plan program. E kur niza jonë ka qenë baloja, galan mramje, për hertë parë që e kemi majtë në Zyre, edhe me shpërblimin e afaristit, biznesmenit më të mirë në vitë. Si vjetë ka fitu sustret Kastrati me kompaninë e tina Yamato. Pse ishte ky fituesi? Cilat kanë qenë ndoshta kriteret për të shpërblyer apo për të vlerësuar në këtë gala mbrëmje? Po. Na kemi kemi formu një si juri, me siguri. Ka qenë pjesë sojna zonja Leila Ibrahimi Salohu, është qëfi të erë Prishtinës, me thonë personaj shumë i lartë, që më këshe vetë dytë punë, ka qenë pjesë dhe Vlazë Nërqia është rajnë të marsë edhe në Zicër edhe në Kosovë, që ka këtu sene shumë të mira për Kosovën edhe afaristet e Zicër në për Zicëran në juri. E tash, mi pas një konkursën që e kemi shku për qëvimin në marsë i vitit bi 20 kompani, në cilat shkurta prezentu veprimtarit të tyre, biznes modelin, edhe pse të përme fitu qëmimin. E për neve u kanë shumë si që mësë me konkuru vetëm firma të pojat, kanë e vlerën shumë në financiare, po edhe firma të matë vogla se i sustretit, një start-up, që shme thonë, jap edhe inovacion në ekonomi, jap idea me mitë njërës tjerë, afarisa tjerë me konkurs. E jurorët e ka list me vetë kriteria, ndryshme nuk i dit ashtë për tanë që shënë kanë, a më sikur që ashtë një me afagjot, a një pjesë në Kosovë, një pjesë në Zvicër, se u kanë
si organizatë këtonë mirë Svisalqë dhe Svisë Kosovën, kështu që jam atu sigurisht pa dhe ju venat punës edhe në Kosovë. E kuptoj. Ndërkohë, di që në bazë të disa informacioneve që kam pasur mundësi me i lexu edhe në disa media të cilat e kanë përcjellur eventin, di se kanë qenë rreth 20 kompani të cilat i kanë dërguar materialet e tyre duke shpjeguar punën edhe suksesin që kanë pasur gjatë këtij viti dhe përveç vendit të parë që përmendet, ju keni ndarë edhe vendin e dytë dhe vendin e tretë. A mund t'i përmendim edhe këto dy vende të tjera të rëndësishme të cilat janë shpërblyer? Absolutisht. Venin e dytë ka arrit me fitu Valjona Soni me 2A.com. E di që bazën e ka në Kosovë, në Prishtinë, është aplikacioni që i bashkon shqiptarët dhe fejtë botës dhe rrëdhë globit. E vendin e tretë ka fitu doktor Vlipin Cuculli, është kardiolog në kantonin e Lucernit, e ka një cardio center, edhe a e sigurisht ka meritu vendin e tretë me konë në ndër top 3 që më thonë në fushën medicinale pacionin aty që një pak. E qartë. Ndërkohë, e di që ka pasur një shtyrje sa i përket organizimit dhe ju keni pasur gati 2 vjetë që tentoni të bënit këtë gala mbrëmje, por ja që situata me Covidin që tashmë vetëse dihet në gjithë botën, ju a ka ndryshuar plane disa herë dhe më në fund arritët që në këtë nëntor të organizonit këtë mbrëmje. Qëfar ishin komentet e komunitetit shqiptar të afaristëve atje? Ishin të lumtur që tashmë kishin mundësi me u bë bashk në një mbrëmje, me u taku, me ditë gjithë se cili për punën e tjetërit. Po, ne mas 3-4 ditëve i kemi shkru një e-mail krejt pjesëmarrësve me i pyetë se a jo kanë kënaqë, nuk kanë pas pika kritike, se vetëm me pika kritike konstruktive na mujna me burrit edhe me i përmirësu gjonat. Zakonisht skalës 1 deri në 10 e kemi arrit 8.9, do të thonë është një nivel shumë i mirë që në komentet e pjesëmarrësve që janë kanë shumë të kënaqur. Zemrëmja u ka diçka e jashtëzakonshme, ka qenë diçka që nuk ka pas më herët në Zurin, në Zvicër, në komunitetin tonë, edhe ka pas një nivel më të nalt sipas komenteve të pjesëmarrësve që ajo është cili jonë me pas një platformë, një pamje ku të kohen afaristat, Shqiparo-Zvicarën në Zvicër, e kriju që energjia, por për nështë në tavullin tonë, jënë kanë ka pas një mix, kusa përme, që dikush e ka pleni tavullin me 10 persona, ka pas tjera tavullina që jënë kanë mix, dhe me thonë nuk e ka njoft njëri tjetër, edhe që akum vrejt, sikdomos LinkedIn edhe Instagram, ka pas shumë pidhje që ju në bashku, e di që ka pas projekte për bashka, e kjo është cili, e me kriju një synergji për me shqiptarozitate me pista për Zvicër që të po një tel. Duhet thënë që në fakt biznesmenët, afaristët e vlerësuar që tashmë dije se i kanë bizneset e tyre stabile në një vend si Zvicra, luajnë një rol të rëndësishëm në ekonominë e këtij vendi, të Zvicrës. Pra, nuk janë të padukshëm në një vend si Zvicra. Megjithatë, unë e thash në fillim të emisioni kur prezantova që ju do t'jeni mysafir, që suksesi i këtyre afaristëve sigurisht se përkthehet edhe në sukses të familjarëve të rrethit, sepse dije që diaspora gjithmonë e ka një sy, një dorë edhe në Kosovë. Edhe është një prej vendeve, pra Zvicra, ku është një numër shumë i madh i komunitetit shqiptar atje, të cilët kanë ndihmuar, vazhdojnë të ndihmojnë vazhdimisht ata që i kanë lënë pas në Kosovë. Doja të dija nëse në këtë takim ka pasur ndonjë interes për të përfituar edhe Kosova, për të bërë biznes edhe në Kosovë, apo janë të koncentruar më shumë në Zvicër? Bizneset që në kanë pjesë marës ose që kanë apliku, janë një pjesë u kanë vetëm në Zvicër, e një pjesë i dua ose jam aku, janë
i përfshin dy shtetet, Shqipëria dhe Kosova. Me ata persona që kom fol, jo sigurisht të interesum me kryu edhe venat punës, me situ për, ide, me, për ideja se që shme fërcu edhe ekonomin në Kosovë, me kryu venat punës. Une vetë vetë jo e kom disa, bashkë me mu disa afarista zvicran që kanë qef me kontribu me investime në Kosovë, shtu që ka pas kampioni verës 2021 me ardhë në Kosovë me shiku lokacione, disa idea me folë me afarista në Kosovë. Fatkeqësisht te kune ka ndodhë një rast shëndetësisë që mi kanë shtypë pak planet. Vitin e ardhshëm, unë e vetë sigurisht me disa afarista kemi ardhë në Kosovë dhe me shiku se ku kemi nevojë ose mundi me investu. Kështu që mund presim, do të thotë, kaloj Absolutisht. me të mira edhe për Kosovën. Një ngjarje e tillë synohet të jetë tradicionale, do ta vazhdoni? Keni menduar më njëherë për një edicion të ardhshëm? Po, është plani që për çdo vit me majtë galamramje edhe me dhoni çmim. Me kitë hera e parë u ka një bum, që shme thonë, ka qenë një mbramje jashtë zakonqve që ka ja ka tërheqë edhe vëmendjen medjave zviceronë që kanë shkruar ose kanë na kanë bërë intervista me neve me Tusin, kështu që ka e pas 2012-in në 2022 ka më kanë hera e dytë edhe na shpresojmë shumë që fitusi jon ose mbrëmja jon ose qëllimi jon me organizatën Sysalps që i frymëzon edhe tjera farista femra ose moshkuj që kanë më aplikuar për çmimin 2022. Kena edhe disa cila, kena një debriefing në janar me stafin, me kësin, kena edhe disa idea që shme zgjonu edhe organizatën për më spukon vetëm një herë në vit, për më bështë 4 herë në vit, një rreth ma ngusht të afaristave, për me njëftu njëri tjetërin, do shta me një drejku se me një donë, që gjenë edhe sinergjia gjithë vitit, po e të më prit një mëramje. Ama e mëramje është dalë naj që shetë edhe me herët, aty kena qef një herën vit edhe pak mundrejq, pak me vishnju edhe mbramjen, edhe me program muzikor, si kësoj herë këtë qena dhe të kapozit me bashkë me zikzak orkestrën, edhe të kapo një atmosferë, së të një nërmanja që kone poja dhe përkësive. E pash edhe në bazë të fotove dhe disa videove që ju keni kaluar mirë, keni pasur edhe muzikë edhe gjithçka tjetër dhe keni shiju, le them si një vitëri, një fest Absolutisht. e tillë ishte ajo. Dhe besoj se edhe vitin ardhshëm do të jetë akoma edhe më lehtë, me qenë se tashmë keni një përvojë të organizimit edhe njerëzit do të jenë akoma më shumë të interesuar që të vinë edhe të bëhen pjesë e kësaj ngjarje. Megjithatë do kemi edhe pak minuta dhe do të shfrytëzoja me qenë se të kam në këtë intervistë sepse e di që ti merresh edhe me politikë, je në politikë bërjen e Zürichut. Do doja dija pak sa i përket qasjes në politikën e këti vendi, sepse nuk je vetë, me ka edhe shumë shqiptarë të tjerë të cilët janë të kyqur në politikën e Zvicrës. Do thotë Zvicra je mundësi që me ju ofru edhe me ja udhon hapsirën në politikën e këti vendi, apo jo? Absolutisht. Për parim avdili edhe unë në jemi antar të partisë liberale në Zvicër. A i ka zgjedhjet lokale me 13 shkurt, kështu që shpesoj që edhe diaspora jo në kupton zotëri avdilin. Edhe Zicrant, partijat, jonë shumë të knaqët me gjeneratat të dyta që bojnë me banë kontributin e tyre në shoqëri, në politikë, edhe në ekonomi zgjithrone, se na jemi pjesë integrale, na nuk jemi një shoqëri paralele që me thonë vish diaspora jonë edhe nuk po kyqo me zvitranë. Ne jemi rritë ose ne jemi lindë këto, me thonë i kena preardjen prej Kosove, Macedonisë ose Shqipërisë, pa marë parasysh të kohet, prapë se prapë na e ndina dhe vetën si zvitranë, edhe shoqëria zvitrone, shumë e di që ka qef edhe na frymëzon edhe na motivon edhe na shtyn unë me jep na kontributin ton edhe me konkuru për shembull për ndaj ulse në parlament ose për ndaj kryesi të partisë, që pasonet e partisë liberale,
jemi të tjerë. Ta mund si Svizalë, si termi të një kina zgjedhë, edhe normalisht që ka disa persona që nuk kyqen edhe shumë këto ngjarje, po shumë ta jasë janë shkollu, ose janë biznesmena, ose janë politikane, politikan, edhe kanë një pjesë shumë shumë të rëndësishëm në shoqërinë edhe në ekonominë zvitrone, edhe zvitrante e dinë, edhe ma mërmanja, mesoja di une, rrethi jam që na respektojnë për këtë gjëmë. Jeni vlerë edhe për Zvicrën edhe për Kosovën edhe gjithandej ku i kemi rinin tonë, me çka gjithmonë krenohemi. Unë falenderoj shumë që ishe pjesë e programit tonë, të dëshiroj shëndet në radhë të parë, edhe shpresoj që të takohemi qoftë për mes Skype, që sot kemi mundësi ose edhe kurdo që t'jesh në Kosovë, ne do të presim dhe do të takohemi me qëtë. Faleminderit edhe na, ju presim në Zvicër, në Zyri, kur keni qef, shpresoj që do shta edhe me kanë pjesë e mbrëmjes në 2022, kështu që jemi në kontakt. E pres shtesën, prej tash për 2022, aty do t'jemë. Faleminderit, unë përshëndes shumë. Faleminderit me Diana dhe une, edhe kaloni bukur. Ishte e knaqësi. Ishim me Cyrihon, falem për galambremin organizuar atje, ku u është përblyen dhe u vlerësuan për punën e tyre disa prej afaristëve më të njohur të ati vendit dhe këti vite. Ndërka që do t'jemi me një pikë muzikore në këta minutat fundi dhe këthejmë pastaj për të përshëndetur.